Leximi nga libri profetit Isaia, kapitulli 9, vargje 8, deri në kapitullin 10, vargu 4. Tër populli do ta njohë, Efraimi dhe banorët e Samaris, që në kryelartësinë e tyre dhe arrogancën e zemrës e tyre thonë, tullat kanë rënë, por do ta rindërtojmë me gurë të latuar, fishtë e Egjiptit janë prerë, por ne do t'i zëvëndësojmë me cedra. Për këtë Zoti do të nxjisë kundër ti kundërshtarët e Recinit, e do të nxjisë armiqtë e ti, sirët nga lindja, filistejnët nga perëndimi, që do të hanë Izraelin gojë hapur. Me gjithë këtë zemërimi i ti nuk qetësohet, edhe dora e ti mbetet e shtrirë. Me gjithë atë populli nuk kthehet tek ai që e godet, edhe nuk kërkon Zotin e ushtrive. Prandaj Zoti do t'i presë Izraelit kokën dhe bishtin, degën e palmës dhe xunkthin brenda një dite të vetme. Plaku dhe njeriu nga parësia janë koka, dhe profeti që u mëson të tjerëve gënjeshtra është bishti. Ata që u dhëheqin këtë popull e bëjnë të shkojnë në rrugë të gabuar, dhe ata që u dhëhiqen prej tyre i përpinë. Prandaj Zoti nuk do të kënaqet me të rinjtë e tij, e as do t'i vikesh për jetimet e ti dhe gratë e vejat e ti, sepse të gjithë janë hipokrit dhe të çoroditur, dhe çdo gojë thot marrëzira. Me gjithë tërë këto zemërimi i ti nuk qetësohet, dhe dora e ti mbetet e shtrirë, sepse ligësia djek si një zjarë që përpin fera e gjëmba, dhe flakëron në pjesën e dendur të pyllit që ngrihet lartë si një shtyllë tymi. Për shkak të zemërimit të Zotit të ushtrive, vendi digjet dhe populli është si eshk për zjarin, askujt nuk i vjen keq për vëllan e vet. Këputet nga e djatha, por uria vazhdon. Gëltitet nga e majta, por pa u ngopur, se cili përpin mishin e krau të vet. Manasi përpin Efraimin dhe Efraimi Manasin, dhe tok janë kundër Judës. Me gjithë këtë zemërimi i ti nuk qetësohet, dhe dora i ti mbetet e shtrirë. Mirë ata që nxjerrin dekretet të padrejta, dhe ata që vazhdojnë të hartojnë vendimet të padrejta, për të mohuar drejtësinë të mjerëve, për të mohuar të drejtën të varfërve të popullit tim, dhe për t'i bërë gratë veja prej të tyre, dhe jetimët plaçk të tyre. Çfarë do të bëni ditën e ndëshkimit dhe të shkatërimit që do të vijë nga larg? Te kush do të ikni për të kërkuar ndim dhe kujt do t'i lini pasurin tuaj? Atyre nuk do të mbetet tjetër vetë se të përkullen midis robërve ose të bien midis të vrarëve. Me gjithë këtë, zemërimi i ti nuk qetësohet dhe dora i ti mbetet e shtrirë. Leximi nga Gjeneza, kapitulli 7, vargjet 1-5. Atëherë Zoti i tha Noeut, hyrë në arkë bashkë me tërë familjen tënde, sepse parë se je i drejtë para meje në këtë brezë. Nga çdo lloj kafshë të papastër merr 7 çifte, meshkuj e femra, si dhe nga kafshët jo të pastra 1 çift, mashkull dhe femër. Edhe nga zogjtë e qiellit merr 7 çifte, meshkuj e femra, për të ruajtur gjallë farën e tyre mbi faqen e tërë dheut, sepse pas 7 ditve do të bëj që të bjerë shimbi tokë për 20 dit e 20 net me radhë, e do të shfaros nga faqe e dheut tërë qënjet e gjalla që kam krijuar. Dhe Noeu bëri pikërisht ashtu si që kishte urdhëruar Zoti. Leximi nga fjalët e urta, kapitulli 8, vargjet 32, deri në kapitullin 9, vargu 11. Tani pra më dëgjoni o bi, lumata që ndjekin rrugët e mia. Dëgjoni mësimin, tregoni të urtë dhe mos e hidhni poshtë. Luma i njeri që më dëgjon duke u gdhirë çdo ditë te portat e mia, e duke ruajtur shtalkat e portave të mia, sepse ai që më gjen, gjen jetën dhe merr për krajen e Zotit. Por ai që më katon kundër meje, i bën keq vetes. Të gjithë ata që më urrejnë duan vdekjen. Urtia ka ndërtuar shtëpinë e saj, ka gdhëndur 7 shtyllat e saj, ka vrar kafshët e saj, ka përzier verën e saj dhe ka shtruar tryezën e saj.
ka dërguar jashtë shërbëtoret e saj, nga vendet më të larta të qytetit ajo thëret. Ai që është thjesht aman të vi këtu, ati që i mungon arsyeja i thot, ejani, hani nga buka ime dhe pini verën që kam përzier. Lëreni thjesht lëkun e do të jetoni, ecni në rrugën e arsyes. Ai që korrigjon tallësin tërheq mbi vete turp, dhe ai që qorton të pabesin merr fyerje. Mos e qorto tallësin, sepse ai do të të urrej. Qorto të urtin e ai do të doj. Mësoje të urtin edhe ai do të bëhet edhe më i urt. Mësoje të drejtin edhe ai do të rrit dijen e tij. Frika e Zotit është fillimi i urtësisë dhe njohja e shenjtit është mençuri. Sepse në përmjet meje do të shumohen ditët e tua, e do të shtohen vite jetë.